Komisioni Europian është gati të hapë negociatat për antarësimin e Shqipërisë në BE. Lajmi pozitiv për vendin është pjesë e dokumentit mbi strategjin për zgjerimin me vendet e Ballkanit Perëndimor, të siguruar nga Vision Plus. Komisioni është i gatshëm të përgatisë rekomandime për të hapur negociatat e pranimit me Shqipërinë dhe Ish Republikën Jugosllave të Maqedonisë në bazë të kushteve të përmbushura. Sipas dokumentit, kjo është një mundësi historike e vendeve të Ballkanit Perëndimor për të vendosur për të ardhmen e tyre drejt Bashkimit Evropian, por Brukseli thekson se antarësimi do të bëhet sipas meritës. Vendet e Ballkanit Perëndimor tani kanë një dritare historike të mundësisë për të lidhur në mënyrë të vendosur dhe padyshim të ardhmen e tyre në Bashkimin Evropian. Ata do të duhet të veprojnë me vendosmëri. Pranimi është dhe do të mbetet një proces i bazuar në merita, i cili varet plotësisht nga progresi objektiv i arritur nga secili vend. Dokumenti thekson se vendet e Ballkanit Perëndimor nuk mund të bëhen pjesë e BE-s në kushtet në të cilat ndodhen aktualisht. Ato duhet të dyfishojnë urgjentisht përpjekjet e tyre për të përmbushur detyrimet kryesore, veçanërisht në krijimin e shtetit ligjor, ekonominë dhe zgjidhjen e mosmarrveshjeve dypalshe. Ndërkohë Serbia dhe Malizi janë të vetmet vende të Ballkanit Perëndimor të cilat do të marrin afat të qartë kalendarik për pranimin e mundshëm në Bashkimin Evropian në vitin 2025, ndërsa datat e integrimit evropian të vendeve të tjera të rajonit nuk përmenden. Bosnia dhe Hercegovina mund të bëhet kandidat për aderim, ndërsa Kosova ka një mundësi për progres të qëndrueshëm nëpërmjet implementimit të marrëveshjes së stabilizim-asocimit. Pa një normalizim efektiv dhe gjithëpërfshirës të marrëdhënieve Beograd-Prishtinë, përmes dialogut të lehtësuar nga BE, nuk mund të ketë stabilitet të qëndrueshëm në rajon. Dokumenti nënvizon se angazhimi i Bashkimit Evropian për rajonin do të vijojë për të mbështetur më shumë këto vende në rrugëtimin e tyre evropian.